Sekretari Amerikan i Shtetit John Kerry merr pjesë në takimin me ministrat e jashtëm të vendeve të NATO-s në Bruksel me shpresën për të bindur udhëzit afgan të lejojnë trupa ndërkombëtare të qëndrojnë në vend pas vitit 2014. Zëvendës presidenti Joe Biden tha në Japoni se Shtetet e Bashkuara mbeten thellësisht të shqetësuara për zonën e mbrojtjes ajrore të deklaruar kohë fundit nga Kina. Ai tha se do të diskutojnë mbi këtë çështje me udhëzit kinez kur të vizitojë vendin gjatë kësaj jave. Hetuesi thonë se treni udhëtarve që doli nga shinat në New York ishte duke udhëtuar rreth 3 herë më shpejt se sa kufiri i shpejtësisë lejuar për kthesën ku ai u rrëzua. Një gjykatës vendosi se Detroiti, dikur një qytet i zhvilluar industrial, është tani i pranueshëm për mbrojtje në kuadër të falimentimit dhe mund të paguajë pensionet dhe detyrimet e tjera financiare vetëm pjesërisht.